Kemi të teravia, të vlera e teravis, do shta pak me ndërhin këtu. Namazi fars, dallimi mes namazit fars edhe teravis, se dikush e fal teravin, namazin në drekësit se ka fal. Nes, po them që pse mëse fal, ka të ki fal teravin, ama farzi ka dallim, apo jo? Jo, farzi, çka është farzi? Definicioni i farzit. Nëse e vepron, shpërblehesh, nëse e len, dënohesh. Suneti çka është? Nëse e vepron, shpërblehesh. Nëse nuk e vepron, nuk dënohesh. Kjo është definicionet janë i farzit edhe sunetit. Përparësien duhet me pas farzi një herë. Farzi, pastaj duhet me dhonë përparësi edhe teravijes. Mirë po, jo, hajde se qenë ka sunet edhe po e lom teravijen. Po e lom teravijen, s'po falim teravija. Pa jo e cila karakterizon Ramazanin, që jep frim Ramazanit, agjerimi po, agjerimi është farz, amo teravija jep frimën e agjerimit Ramazanit, madhron Ramazanin edhe fmit, qefin më të madhe kanë se në teravija do shkojnë mu falë. Për atë shkak edhe pse është sunet, po nuk duhet me lonë monësh le se qenë ka sunet kjo. Po farzi duhet këtë përparsi. Farzi nuk diskutohet. Diskutohet e farzi.